Mirë, atyre falenderojmë Zotin, edhe për të ditë sotshme. Do të disha mirën e Zotit i hapim librat tek Efesianëve, kapitulli 4 nga fillimi. Efesianëve, kapitulli 4 nga fillimi. Është në faqen 225, të dhjetë e re. Unë pra i burgosur i për Zotin, ju bëj thirrje që të ecni denjësisht si pas thirrjes në të cilën u thirët. Me çdo prulësi dhe zemërbutësi, me durim, duke duruar njëri tjetrin në dashuri, duke u përpjekur të ruani unitetin e frymës në lidhjen e paqes, është një trup i vetëm dhe një frymë i vetëm, sikurse u thirrët në shpresën e vetme të thirrjes suaj. Është një Zot i vetëm, një besim i vetëm, një pagëzim i vetëm, një Perëndi i vetëm dhe është Ati të gjithëve, që është përmbi të gjithë, në mes të gjithëve dhe në ju të gjithë. Po secili nga ju, ju dha hiri sipas masës së dhuntisë së Krishtit. Por çka shkrimi thot, kur ajo në gjithë lartë e burgosi burgosinë dhe u dha dhurata e njerëzve. Tani kjo, ajo në gjithë çdo të thot tjetër, përveç ai më parë dhe kishte zbritur në pjesët më të ulta të dhëut. Ai që zbriti është po ai që unë gjithë përmbi gjithë qejt për të përmbushur të gjitha gjërat. Dhe e vetë i dha disa si aposuj, të tjerë si profet, të tjerë si ungjëtar dhe të tjerë si barinj dhe mësues, për përsosin e shenjtorve, për veprën e shërbimit dhe për ndërtimin e trupit të Krishtit, derisa të arrijnë të gjithë te uniteti besimit dhe të njohjes së birit të Perëndisë, të një njeri i përsosur në masën e shtatit të plotësisë të Krishtit. Që të mos jemi me foshnja të lëkundur dhe të transportuar nga çdo erë doktrine, nga mashtrimi njerëzve, nga dinakrije e tyre në përmjet gënjeshtrave të gabimit. Por duke thënë të vërtetën me dashuri, të rritemi në çdo gjë drejt atij që është kreu Krishti, për e të cilit gjithë trupi i lidhur mirë dhe i bashkuar me anë të kontributit që jep çdo gjymtyr dhe si pas forcës së çdo pjesë të veçantë shkakton rritjen e trupit për ndërtimin e vetes së tij në dashuri. Amin. Falenderojmë Zotin. Sot me hirën e Zotit, vëllezër e motra, atë që Zoti më ka vënë në zemër është vargu 4, është një trup i vetëm. Te kjo pikë do ngelemi sot. Është një trup i vetëm. Për cilin trup flet këtu fjale Perëndisë? Si funksionon kjo trup? Dhe si ndërton Zoti këtë trup? Falenderojmë Zotin. Vëllezër e motra, e mbajmë mend në dhjetën e vjetër të gjithë tempullin që Perëndia i dha urdhër Davidit, por që nuk e ndërtoi Davidi, e ndërtoi i biri i tij Solomoni, me të gjitha ato që Zoti e porositi. Falenderojmë Zotin. Dhe gjatë tërë kohës së dhjetës së vjetër, siç e dim, u ndërtua 2 apo 3 herë ky tempull, derisa erdhi momenti që lindi Krishti, erdhi Krishti në botë, erdhi në jetën e gjithë secilit për të na dhënë jetë. Falenderojmë Zotin. Siç thot edhe fjala e Perëndis, Perëndia e djeshi ka shumë botën, sa që dha birën e ti të vetëm lindur që kushdo që do besoj të kaim nuk do të humbas, por do ketë jetë përjetëshme. Falenderojmë Zotin. Aleluja. Në një moment kër ishte Krishti me dishepujt e ti, te kapitulli 24 tek Mateu, dhe dishepujt e ti e përmendin këtë çështje, dhe i thonë Zotit tonë, shikon me xhgur të mëdhenj dhe të bukur është ndërtuar tempulli, por që Zotit i thotë, do vi koha ku nuk do ngelet gur mbi gur mbi këtë tempull. Falenderojmë Zotin. Jo vetëm nana natyrore, do më thënë ajo që ishte ndërtuar tempulli, por që me ardhin e Krishtit, do themi vetëm dy ngjarje kryesore që kanë rëndësi në lidhje me trupin e Krishtit, me atë që do flasim sot. Në një moment kur ishte Krishti për para parisejve, ishte kryeprifti dhe pyeti
dhe i thot në qofë se ti je biri Perëndis na e thuaj, Krishti, edhe i thot unë jam dhe do të shikoni birin e njeriu të ullet në kratë djath të madhërishmit, të gjithë pushtetshmit. E dini se çfar tha kur i prifti? Ai blasfemon. Çfar dëshmie tjetër kërkoni dhe dini se çfar deri? Grisi rrobat e ti, jo që si pas ligjit, e dini që nuk lejoj që kur i prifti të griste rrobat e ti. Kur i prifti të griste rrobat e ti. Një kjo. E dyta, basi Krishti u kryqëzua, kemi një diçka tjetër që ka lidhje po me këtë, thot në momenti që Krishti tha u bë dhe dha frymën, do më thënë bëri vullnetin e Zotit, vajti në kryqën e Golgotës dhe mori për si për gjithë mëkatet tona, gjithë mundjet tona, gjithë lëngatet tona, lavdi Zotit, që kushdo që do besoj tek ai nuk do të humbas, por do ketë jetë përjeshme, e dini se çfarë na paraqet fjalë Zotit. U qa në mes perdja e tempullit, u gris perdja e tempullit. E dini ku ishte perdja? Perdja ishte në mosgaboj një robe liri, e cila ishte midis vendit të shenjt dhe vendit shumë të shenjt. Ku në bazë të ligjit të vjetër, të vendi shumë i shenjt, nuk mund të fute asnjë njeri me përjashtim të krye priftit, edhe ky një herë në vit, i cili do bënte, do mund të gjithë ato që duheshin si pas ligjit për mëkatet e ti njerë, pasaj edhe të gjithë popullit. Edhe ky me rrezik, sepse në qoftë se kishte ose mbante mëkate në vetvete, ajo që na paraqet fjalë Zotit dhe na porositi mos mbaj, ekzistonte rreziku që edhe të vdiste atje brenda. Dhe besoj se e dini për këtë arsye dhe e lidhni në fund të kemës me një litar, me zile, që në qoftë se nuk lëvizni zilet, atëherë kishte shkuar keq. Por që çfarë dua të them, u ça perdja e tempullit, gjë që do të thoshte që në këtë moment u fut Krishti si ndërmjetës, si ura lise midis Perëndisë dhe njeriu. Do më thënë, e para jo që kërje prifti grisi robat, e ti, e dyta kjo që u qa perdja e tempullit, do më thënë, u hap rruga të vendi shumë i shenjt, lavdi Zotit, do të thotë që mbaroi rendi i priftërimi, rendi levitik. E dini të ungjilli si pas Jonit, thotë, ligji u dha në përmjet Mojsiut, ndërsa hiri dhe e vërteta erdhen në përmjet Jezu Krishtit, falenderojmë Zotin. Dhe të gjithë neve, thot, morëm hirë mbi hirë, falenderojmë Zotin, nga Krishti. Do më thënë, Krishti në soli ligjin e lirisë. Nuk jemi të shpëtuar në përmjet ligjit të vjetër, ligjit të urdhërimeve, si që përshkuan edhe tek Hebrejnë, por në përmjet ligjit të besimit që kushdo që do besojnë nuk do të humbas, por do ketë jetë përjeshme. Do të që nuk ka më tempo i si në atë kohë. Vlezër e motra, fjale Zotit në paraqet tashme me ardhin e Krishtit, që tempulli i Perëndis jemi të gjithë neve që besojnë të ka e. Falenderojmë Zotit. Jemi të gjithë ne që besojmë që ndjekim rrugën e ti, që i nështrojmë i fjales e ti dhe duan të zbatojmë po me hirën e Zotit urdhërimet e ti. Falenderojmë Zotit. Dhe këtu fjale Zotit thotë është një trupi vetëm dhe dim shumë mirë që trupi përbehet nga gjymtyrë. Të gjitha gjymtyrët thotë përbehen atë që quhet trup dhe këta e paraqet e thot tek 1 Korinthasve, te kapitulli i 12, nga rreshti i 12 deri tek rreshti i 31, që të mos të marr kohë për ta lexuar, thot gjithse cila gjymtyr, domethënë janë të gjithë besimtarët, ata që besojnë edhe duan ta ndjekin Krishtin dhe të zbatojnë urdhërimet e tij, ngul kem tek kjo duan ta zbatojnë. Sepse ata quhen bijë të Perëndis. Nuk është puna të thoj tjetëri unë besoj. Edhe unë besoj te Zoti. Fjalë Zotit te Jakobi e dini se çfarë thot vetën e motra, edhe demonët besojnë edhe dridhen.
Nuk është puna të thoj tjetër me gojë besoj. Ben ato që thot Zoti. I nështrojë zbulnetit të Zotit. Tek zbulesa, të rreshtat e parë, thot fjalë e Zotit, lumë ata që lexojnë, lumë ata që dëgjojnë dhe lumë ata që zbatojnë urdhrimet e Zotit, falenderojmë Zotin. Sepse ata do kenë të drejtën të marrin pjesë në dryrin e jetës. Ata do kenë pjesë në mbretërinë e qiellit. Falenderojmë Zotin. Dhe paraqet këtu fjalë e Zotit, gjymtyrët janë të ndryshme. E merë si shembul gjymtyrët e trupit tonë, thot, ka sy, ka vesh, ka goj, ka hund, kemi krahët, kemi këmbët, gjymtyrët të tjera, dhe thot, gjise cila gjymtyrë ka një funksion të caktuar, lavdi Zotit, ka një funksion të caktuar, i cili është me vlerë, thot, për të gjithë trupin. E para, e dyta, thot, nuk mund t'i thoj një gjymtyrë, gjymtyrës tjetër, që unë nuk kam nevojë për ty. Lavdi Zotit, është një lloj si t'i thoj syri, për shkak mund t'i thoj gojës, unë jam syri dhe nuk kam nevojë për ty që je goja. As t'i thoj kema dorës që s'kam nevojë për ty. Dora ka funksion tjetër, bile aq më tepër edhe të dyja duart kanë funksion tjetër, bile edhe gishtat e dorës kanë funksione të ndryshme dhe gjithsecili gisht e dini, jo vetëm ka funksionin e vetë, por ka dhe edhe rëndësin e vetë. Lavdi Zotit. Thot fjalë e Zotit, këtu, Perëndia e ndërtoi trupin, duke i dhënë më tepër asaj pjese që kishte mangur, që të mos kishte përçari në trup, por të gjithë gjymtyrët të kenë të njëjtën kujdes me njëri tjetrin. E shikoni vëllezër e motra. Të gjithë gjymtyrët e trupit, bëhet fjalë tani, Zoti flet për anën frymore, trupin frymor, që jemi të gjithë neve që besojmë dhe i nështrojmë i vullnetit të Zotit. Thot, jep një mënyrë të tillë ndërtimi Zoti, që mos ketë përçarje, mos ketë grindje në trup, por të gjitha, thot, do ta shikojmë edhe më pas, të jenë të lidhura me njëra tjetër. Falenderojmë Zotit. Besoj se e keni parasysh te 1 Korintasve po këtu, kush do të hapi, thot, te kapitulli i parë, rreshti 10 edhe 11, thot fjalë e Zotit, që ta kuptojmë më mirë këtë gjë mënyrë se si funksionon trupi i Krishtit dhe si vepron Perëndia te trupi i tij te kisha. Sepse ky është trupi i Krishtit. Kisha, shtylla dhe mbështetja e së vërtetës. Kjo është shtëpi e Perëndis. Ky është trupi i Krishtit. Te thot apostulli Paul, e thotë të kapitulli parë i Korintasve, rreshti 10 edhe 11, thotë kam dëgjuar nga ata të shtëpisë së Kloës, që në mes jush ka përçarje, ka grindje. Pse e thotë të gjë? Sepse në shtëpinë e Perëndis, thotë, në kishën e Perëndis, që shtylla dhe mbështetja e vërtetës, nuk duhet të ketë grindje. E dini, nuk duhet të ketë përçarje. Për këtë arsye, jep urdhër, thotë, prandaj ju bëj thirrje vëllezër, në emër të Zotit tonë Jezu Krisht, të flisni që të gjithë të njëjtën gjë, do të thonë të flasin fjalën e Perëndis, lavdi Zotit. Të mos ketë ndasim midis jush, por të jeni plotësisht të bashkuar, duke pasur të njëjtën mendje dhe të njëjtën vullnet. Kë mendje? Mendjen e Krishtit. Cili vullnet? Vullnetin e Perëndis. Nuk lutemi vëllezër e motra sa herë që bëjmë lutjen atë Perëndim në emër të Zotit Madh Jezu Krisht, vullneti yt le të bëhet në jetën tonë dhe jo vullneti ynë. Lavdi Zotit. Duke folur të gjithë të njëjtën gjë, duke pasur mendjen e Krishtit, zemrën e Krishtit dhe të bashkuar në unitet dhe me dashuri siç thot fjalë e Zotit. Pra e kuptojmë vëllezër e motra se sa e rëndësishme është që të kuptojë gjithsecili se si duhet të funksionojë këtu në kishë. Dhe Perëndia, thot këtu fjalë e Zotit, vepron në mënyrë të tillë që jep dhunti frymore, jep shërbesa, jep veprimtari. Këtë e thot te kapitulli 12 i Korintasve, te rreshti i 4, 5 dhe 6, domethënë mënyra se si funksionon me anë të kujt vepron Perëndia këtu për ndërtimin e Krishtit. Dhe thot,
kalarmi dhuntish, por i jep i njëti frym. Kalarmi shërbimesh, por i njëti Zot. Kalarmi veprimtarish, por është i njëti Perëndi, i cili i bën të gjitha gjërat në të gjithë. Pra, dhuntit frymore i jep fryma e shenjtë. Shërbesat i jep Zoti ynë Jezu Krisht. Veprimtarit i jep Perëndia. Falenderojmë Zotin. Prandaj thotë edhe këtu, po te kapitulli i 12, duke filluar nga rreshti 27, thotë dhe ju jeni trupi i Krishtit, është ai për cilën po flasim. Cili është trupi i Krishtit? Neve jemi trupi i Krishtit. Dhe gjymtyrët e tij veç e veç. Por që do kuptojmë vëllezër e motra, kur thot gjymtyrët e tij veç e veç, nuk mund të veprojnë gjymtyrët të veçuara nga njëri tjetri. Ja përfituroni ky trup, dora të jetë më vete, kemba të jetë më vete, syri të jetë më vete, janë të lidhur dhe të ngjitur në këtë trup që funksionojnë në mënyrë të përkryer. Kur Zoti Perëndia e bëri këtë trup, që në kopshin e Edenit, e bëri, thot, e bëra me duart e mia, por thot e bëra si pas shëmbëtyrës time, basi i dha njeriu të frymë jetë, dhe thot, njeriu u bë një qenie gjallë, u bë thot një shpirt i gjallë si neve, falenderojmë Zotin, edhe aq më tepër trupin e tij, kishën e tij, që është shtëpia e Perëndisë dhe shtylla dhe mbështetja e së vërtetës. Dhe si funksionon? Shikoni sa thot te kapitulli 12, rreshti 28. Dhe Perëndia i vuri disa në kishë, së pari apostoj, së dyti profet, së treti mësues, pastaj veprat fuqishme, pastaj dhuntin e shërimit, të ndihmës, qeverisjes dhe të larmisë së gjuhëve. A janë vallë të gjithë apostoj? E sigurt jo. A janë vallë të gjithë profet? Janë të gjithë mësues? A kanë të gjithë dhuntin e veprave të fuqishme? A kanë të gjithë dhuntin e shërimeve? A flasin të gjithë gjuhë të ndryshme? A interpretojnë të gjithë? Por kërkoni me zemër të zjarrt dhuntit frymore më të mira dhe unë do t'ju tregoj një urë më të mirë. Pra, çfarë është e rëndësishme në kishë? Që të kuptojmë që Perëndia jep këto dhuntit, jep shërbesat, jep veprimtarit, ashtu sikur se thamë edhe poshtë. Keni moment tjetër do të shikojmë me radhë të gjitha. Lavdi Zotit. Për cilën arsye i jep këto? Po të kthemi përsëri tek Efesianëve, sepse e përmend edhe këtu, thot fjalë Zotit. Ai vetë i dha të gjithë, kapitulli 4 rreshti 11. I dha disa si apostoj, të tjerë si profet, të tjerë si ungjëtar, të tjerë si bari dhe mësues. Vëllezër e motra, këto janë shërbesat që i jep Krishti, që i jep në kishë. Për cilën arsye jep këto? Këtë të arrim të kuptojmë. Për përsosjen e shenjtorëve. Një kishë, vëllezër e motra, një bashkësi e mbledhur në emrin e Krishtit, nuk mund të veprojë ashtu sikur se duhet nëse nuk ka këto shërbesa. Edhe një herë, dha apostoj, dha jep profet, ungjëtar, barinj edhe mësues, për përsosjen e shenjtorëve. Neve na quan shenjtor, lavdi Zotit, thot për veprën e shërbimit dhe për ndërtimin e trupit të Krishtit. Ka shumë të rëndësishme janë këto vëllezër e motra, që në gjithë secilën kishë duhet të funksionojnë ashtu sikur se Zoti, e dini si thotu, ashtu sikur se Zoti i jep gjithë secilit dhuntin që ai shikon se duhet ta japë. Falenderojmë Zotin. Dhe të tëra këto duhet të funksionojnë në mënyrë të përkryer dhe gjithë secilit që Zoti ka dhënë atë dhunti duhet ta punojmë me prurësi, duhet ta punojmë me dashuri në funksion të kishës, që të ndërtohet kisha tot, fjalë e Zotit. Që të ndërtohen të gjithë vëllezërit edhe motrat. Falenderojmë Zotin. Qoftë ai që është profet, duhet të lutet, Zoti ta mbushë me frymën e shenjtë që gjithmonë, domethënë, të thojë atë që Zoti
do t'i verë në gojën dhe në zemën e ti. Lavdi Zotit. Ungjilltarët të bëjnë punën e tyre, shërbesin që Zoti ka dhënë, duke dalë, duke predikuar fjalën e Zotit, dhe pasaj, domthonë qëllimi është që të shpëtohen njerëzit jashtë, të dëgjojnë fjalën e Perëndis. Edhe ata që të shpëtohen, nuk është se do t'i lërë aty në mes rrugës, po do t'i sjellë në kishë. Ta kemi kujdes të gjë. Sepse ndonkush mund të mendojë ja shpëtoi. Një pranoi fjalën e Zotit, ku e le? Aty e le. Janë të lidhura e sjellë këtu, kjo është shtëpia jon, shtëpia e Perëndis, edhe me të tjerë pastaj vazhdon në vepron Zoti. Thot ka barin, ka mësues, janë ata që vetë Zoti këtu, plejtë e kishës, presbiterët, falenderojmë Zotin, të cilët, thot fjalë e Zotit, janë barin, janë mësues, kanë diturinë e fjalës, kanë zgjuarsinë, mençurinë, diturinë, dhuntinë e mësuesisë që Zoti ka dhënë. E dini kë kanë për bazë? Fjalën e Zotit. Japin ushqimin që Zoti jep, që të gjithë ata që dëgjojnë, të marrin nga Zoti, të ushqejnë, domethënë ata për cilën kanë nevojë të gjithë, lavdi Zotit, edhe që të rriten frymërisht, falenderojmë Zotin. Duke dëgjuar çfarë? Nuk thot fjalë e Zotit duke dëgjuar rryma doktrina të ndryshme, por duke folur fjalën e Perëndis. Sepse nga goja e shërbëtorit të Perëndis, e dini se çfarë duhet dali? Vetëm fjalë e Perëndis dhe asgjë tjetër. Asgjë më tepër, edhe asgjë tjetër. Sepse vetëm fjalë e Perëndis është e vërteta. Dhe vetëm e vërteta do ta shfirojë njeriu, falenderojmë Zotin. Nuk thot kështu tek Ungjilli sipas Jonit. Në qovë se do që ndëroni në fjallën time, atëherë jeni dishepujt e mi. Do të dëgjoni të vërtetën, thot, do të njini të vërtetën, dhe e vërteta do të qiroj, falenderojmë Zotin. Do mund tjetëri dëgjon edhe ndërtoj. Thash edhe njërë dëgjon fjallën e Perëndis edhe ndërtoj, edhe qiroj, edhe shpëtoj, edhe shëroj, thot fjallën e Zotin. Aleluja! Fjallën e Perëndis është edhe shërim për kocka tona, vëllezër e motra. Është shërim në radhë të parë për shpirtin tonë, sepse na çiron nga mëkati, lavdi Zotit na tregon rrugën e vërtet. Krishti thot, unë jam rruga e vërteta dhe jeta. Njerëzit flasin për rrugë të ndryshme, por vëllezër e motra, një dhe vetëm një është rruga e vërteta dhe jeta, vetëm Krishti, falenderojmë Zotin. Prandaj i lumtur, i lumur është ai që mban fort fjalën e besimit. Fjallën e Ungjillit thotë thu që u është predikuar, nuk ju predikua njerëzve atere, diçka tjetër, apo neve sot e kësa dite, por ajo që kemi të gjithë në duar. Duke pasur për bazë, ato që bënte kisha e para apostolike, thotë që ndronin besnik në fjallën e Zotit, që kishin marë apostol, atë përcini, që ndronin në lutje, që ndronin në bashkësi, dhe në marrin e trupit dhe gjakut të Zotit. Në këtë mënyrë funksionon kisha me të gjitha dhuntit primore që neve lexuam tani. Për të vetëm qëllim, thot edhe njerë të kapitulli i 4, rreshti 12, për përsosin e shenjtorve, dini, dita ditës, këtë gjithë duhet të kuptojmë mirë, vëllezër e motra. Nuk duhet të ngelemi, as të jemi me foshnja primore, po të bëjmë i burra frimorë, thotë fjallë e Zotit. Ke 5 vjetë në besim, ke 10 vjetë në besim, e ndjenë veten se e ngjitur lartë, e ndjenë veten se e forcuar në besim. Falenderojmë Zotin, apo ke ngjelur akoma ati, si thonë në klasë të parë, apo në klasë të dytë, apo thjesht ke emni se jeton në ana frimore, por je i vdekur, thotë fjallë e Zotit, lavdi Zotit. Ka një vite në besim, nuk e kupton se ku je. E ke ngelur në gjendin e mbashme. Prandaj thot Zotit duhet ishe burë primor tani. Ju i lëkundur. Shikoni me kujdes se çfarë thot fjallë e Zotit. Ajo që duhet të bëjmë me hirën e Zotit, thot të gjitha këto na jep, që të mund thot të arrim të gjithë të uniteti besimit, që të njohim birin e Perëndis Jezu Krishtin si njeriu i përsosur, kështu e thotë rreshti 13, në masën e shtatit të plotësisë së Krishtit, domethënë sa më shumë qëndrojmë në Zotin,
E dini vlezër e modë, aq më shumë na zbulohet Krishti. Jo se ne zbulojmë, asa kemi aftësi ta zbulojmë, apo dhunti. Po sa më shumë qëndrojmë në Krishtin, qëndrojmë të fjale Perëndis. Sa më shumë lutemi, sa më shumë e studiojmë fjale Perëndis, aq më shumë na zbulohet Krishti. Do më aq më shumë e arrim, falenderojmë Zotin. Sa më shumë falenderojmë Zotin, e dini na jep Zotin një frymë më të përulur. Sa më shumë e adhurojmë, falenderojmë Krishtin, na jep Zoti një frymë, një shpirt të pastër, një zemër të pastër, lavdi Zotit. Ndërsa për ata që ngelen, e dini si thot fjalë e Zotit, që ngelen akoma fëmijë frymor, që ngelen mbrapa. Ndërkohë që ti mburrësh me vitet e tua, se ke 15, se ke 10, se ke 25, se ke 30, falenderojmë Zotin. Edhe shikoni se çfarë thot Zoti për njerëz të tillë. Terreshti 14. Janë si foshnja, thot, të lëkundur dhe të transportuar nga çdo erë doktrinë, dëgjon një në internet, sidomos tani këto kohë të fundit. Po ai tha, dëgjova që tha diçka më ndryshe. Po ajo tha, edhe përmend edhe fjalën që ajo, dëgjova një grua që predikonte e tha një diçka të veçantë që më tër akoma nuk e ke kuptuar, që femra nuk duhet të predikojë, vëlla. Edhe vazhdon edhe thua, edhe u tregon të tjerëve këtë gjë. Akoma nuk e ke kuptuar që femra nuk duhet të predikoj, nuk duhet të flasi, nuk duhet të mësoj, lavdi Zotit. Po dëgjova një gjë të re, vëllezër e motra, nuk duam të dëgjojmë asnjë gjë tjetër, duam të dëgjojmë fjalën e Perëndis, lavdi Zotit. I dëgjojmë më saktë edhe të tjerët, për aq kohë sa flasin saktësisht fjalën e Perëndis. Bileve vetëm kaq, po me hirin Zotit të jap edhe një këshill. Lavdi Zotit, nuk është puna të dëgjojmë njerëz të panjohur që flasin për fjalën e Zotit. Sepse ti nuk e di jetën e atij. Nuk e di arsyen sepse flet ai. Flet sepse ka një qëllim, flet se paguhet, flet se ka një qëllim tjetër. Masa është hipokrit, nuk i bën ato që thot fjalën e Zotit, e flet fjalën e Zotit, por që nuk e bën fjalën e Zotit. Vëllezër e motra, duhet të kemi kujdes edhe ata që dëgjojnë. Por derisa ti nuk e njeh atë, nuk di jetën e tij, ki kujdes ato që dëgjojnë. Falenderojmë Zotin. Zoti në çdo kish ka dhënë shërbëtorët e tij që duhet i dëgjojmë, edhe duhet të bindemi thot fjalën e Zotit. Bile këtu thot fjalën e Zotit sepse ata dhe nuk i zgjumi për shpirtrat tuaj. Janë ata për të cilët Zoti i ka dhe në kish, falenderojmë Zotin. Nuk thot këtu edhe te veprat e apostullëve, kur mblodhi fletë në Efes, kur mblodhi fletë e Efesit, e dini si thot. Lavdi Zotit. Thot, kini kujdes, thot, tufun e Perëndis, mes të cilve, fryma e shenjtë u ka dhënë kujdestar, lavdi Zotit. Por thot, jo si zotronjës të veproni mbi kishën, mbi trupin e Krishtit, jo si zotronjës, jo si pronar, unë jam, o do më dëgjoni mua, fillon pasaj, e dini personat të tjilë, jo vetëm që mund të paguar, po i mbyt egoizmi, i mbyt krenaria, e dini, delet shikojnë, delet dëgjojnë, nuk janë pa mend delet, e dini, e qa mund të ndodhë të ke fundit, do largohen, sepse delja kërkon ushqim, delja kërkon të ushqiet me fjane, të ushqiet, jo të goditet, qëllimi i Perëndis, i Zotit, i frymës shenjtë, si që lexuam këtu, e dini se cila është, që të përsosen shenjtorët, të përsosen delet që dëgjojnë, të ndërtohet trupi i Krishtit, jo të goditet. Diku në moment të kunjili si pas Mateut edhe Lukës, besoj se kemi lexuar të tërë, thotë shërbëtorët e keqë dhe përtaç, thonë vonon në Zotit të vi, edhe çfarë bën, ha dhe pi me pjanecët, i re ata, i re delet, si thonë, i godet delet,
një shëmbëtor i tillë, thotë, është i keq edhe për ta, kështu e quan fjalë Zotit. Sepse thotë në radhë parë që vonon Zoti të vijë. Ka kohë Zoti të vijë. Edhe nuk u jep pushimin në kohën e dur. Jo vetëm nuk jep pushimin në kohën e dur, nuk jep pushimin e vërtetë vëllezër e motër. Nuk jep fjalën e Perëndisë. Edhe shërbesën që Zoti ka dhënë, prandaj ngulim kem tek jo me hirin e Zotit. Që gjithë secili ka një shërbesë caktuar nga Zoti, ka një dhunti caktuar dhe duhet ta bëjmë me prurësi dhe me dashuri. Shërbesën që Zoti ka dhënë, nuk duhet të largohet nga kornizat që Zoti ka dhënë. E dini, shpeshherë fjalë e Zotit na paraqet edhe e krahason dhe merr shembull edhe kafshët. Thotë keni parë kalin që i vendosen dy mbrojse anash, çai thon. Që kali të shikoj përpara. Mos ta ketë mendjen majtës apo djathtat, po të eci përpara. Edhe ne vëllezër e motër. Aq më tepër neve, të shikojmë drejt tek fjalë e Perëndis. Unë dua të dëgjoj se çfarë thot Krishti. Aleluja. Kështu duhet të ecim. Prandaj edhe shërbëtorët në kishë duhet t'japin fjalën e Perëndis, duhet t'japin ushqimin e duhur për të cilët delet ka nevojë që të ndërtohet trupi i Krishtit, që të përsosen dita ditës, thot fjalë e Zotit, dita ditës të rriten gjithse cili frymërisht, edhe jo të ngelet më në klaset e para, edhe jo më të ngelet foshnjë frymore. Lavdi Zotit. Kanë kaluar vite të tëra, edhe akoma për shumë ti nuk di se ç'është pagëzimi në ujë. Ke 10 vjet në besim edhe pyet pse bëhet pagëzimi në ujë, akoma nuk e ke kuptuar. Ke kaq vite akoma nuk e kuptuar se si bëhet pagëzimi me frymën e shenjtë. Edhe se është e nevojshme për të gjithë. Megjithatë thot apostulli i parë diku në moment edhe po që e nevojshme do t'i sqarojmë këto gjëra. Do t'i themi, do t'i mësojmë, do t'i përsërisim. Prapë. Që të gjithë të kuptojnë, të gjithë të mësojnë edhe të ecin përpara. Sepse shërbëtori i Perëndisë sot fjalë e Zotit, e të gjithë jemi shërbëtor. Thot nuk duhet të zihet. Nuk duhet të ngrirë zërin. Por thot jeti përullur me frymë të përullur, i bindur tek fjalë e Zotit, lavdi Zotit, që me prurësi thot të mësoj të tjerët, që t'i shpëtojnë lakut të djallit, domthonjë që ka zënë robur të lakmive të vet. Nuk e ka kuptuar, do t'ia shpjegojmë prap. Do t'ia shpjegojmë. Do thuash, ja kam thënë tre herë, prap do ta themi, prap do ta themi. Është një dele që çalon shumë. Është një dele mbase nuk kupton, nuk ecën mirë, lavdi Zotit. Falenderojmë Zotin. Vëllezër e motra, qëllimi është që tër trupi i Krishtit të rritet edhe kjo me hirin e Zotit. Nuk është se ne jemi të aftë, kemi fillojmë edhe të mburremi. Shërbesat që kemi ne, dhëmtit frimore që kemi ne, kisha jonë është... Vëllezër e motra, dini si thot për kishën e Korintit. I kishte të gjitha dhëmtit frimore. Amin. Por, Mesiush ka përçarje, ka grindje, kishte kurvëri, lavdi Zotit, falenderojmë Zotit, dërsa vinë momenti që apostulli Paul me hirin e Zotit i rregullon gjërat dhe i çon në vend. Gjë që do thotë, që problemet që dalin në kishë, me hirin e Zotit duan të rregulluar. Nuk duhen lënë ashtu me plag. Nuk duhen lënë përçarje, nuk duhen lënë grindje. Do themi një diçka tjetër tani me hirin e Zotit që na mëson këtu fjalë e Zotit. Shikoni se çfarë thotë. Por duke thënë të vërtetën në dashuri, të rritemi në çdo gjë drejt atij që është kreu Krishti, prej së cilit gjithë trupi i lidhur mirë dhe i bashkuar, i lidhur me njëri tjetrin, gjymtyrë të lidhur me njëri tjetrin në dashuri, në paqe, në pulurësi, jo më vete, lavdi Zotit. As të krijojnë ndonjësh përçarje apo grindje në kishë. E dini qëllimi i Zotit nuk është të krijoj përçarje. Janë njerëz të caktuar ata që i ligu fut të vegla në mes të kishës që sjellin përçarje. E dini se si thotë apostulli Jude, një kapitull është atje, diku te vargjet e fundit. Njerëz të tillë të cilët krijojnë përçarje në kishë, janë njerëz mishor që nuk e kanë frymën thotë. Do thonë dokush, po është besimtar, por është vëlla, janë njerëz mishor që nuk e kanë frymën. Sepse nuk luftojnë me hirin e Zotit për të bashkuar, të lidhur në dashuri, por duan të përçajnë trupin e Krishtit. Këtë e thot
Kush do ta shikoj, është letra e apostullit Jude, është rreshti 18-19. Ata i thoshin që kone e fundi do të ketë tallës që do të ecin sipas pasioneve të tyre të paullsisë. Këta janë ata që shkaktojnë përçarje, njerëz mishor që se kanë frymën. Kuptoni vëllezër e motra? Por ne thot fjalë Zotit, duhet të ecim jo vetëm të lidhur me njëri tjetrin, jo vetëm rojtar të njëri tjetrin, por dhe të rënjosur fort te Krishti. Aleluja, të rënjosur fort te Krishti. Te Evangjeli sipas Mateut thot një diçka të bukur për këtë gjë. Ai i cili ka rënë te Krishti, ka hedhur themel në Krishtin, e si ajo shtëpia thot që hodhi themel në shkem, erdhën përmbytje, era, shiu, bora, breshi, nuk luajti nga vendi. Nërsa ai thot që mund të ndodhë që lezon fjallën e dëgjon, por që nuk ka rejnë në Krishtin, nuk e zbaton fjallën e Perëndis. E si ajo shpithot, i cili nuk ishte rejnë në shkem, në dhe, në balt, në tok, erdi përmbytja, edhe hodhi të shpinë që ishte edhe këthil përmbys. Edhe thot rënimi, shikoni me kujdes, rënimi i ti që i math, u ka të ndisë si mos më keq. Këta janë ata që thot fjallë e Zotit këtu vlezër e motra, të lëkundur dhe të transportuar nga çdo erë doktrinë, nga mashtrimi i njerëzve, nga dinakëria e tyre nëpërmjet metodave të gënjeshtrës. Domethënë vijnë njerëz mashtrues, pseudo vëllezër, pseudo profet, të cilët me metodat e tyre thot fjalë e Zotit mashtrojnë shpirtrat e atyre që janë të paqëndrueshëm kish. Shpirtra të rinj, shpirtra të lëkundur, e kuptoni mbase të dobët në besim. Janë njerëz të cilët thot fjalë e Zotit këtu nuk flasin haptas, nuk flasin haptas në sy të shëmbëtorëve të kishave, por din thot kur flasin, din kur flasin, gjen kohën edhe momentin, din se çfarë flasin, duke krijuar përçarje dhe duke hedhur poshtë shpirtat që ndrush. Falenderojmë Zotin. Dhe thot fjalë e Zotit, por prej të cilit gjithë trupi i lidhur mirë dhe i bashkuar me ato kontributet që jep çdo gjymtyr, domethënë gjithë secili prej nesh jep kontributin e vet, dhe sipas forcës së çdo pjese të veçantë, nuk është se ne kemi forcë, Zoti na jep forcë. Qo për shërbesat, qo për dhumbtit frymore, qoftë edhe atje ku Perëndia jep veprimtari, lavdi Zotit, shikoni se çfarë thotë, cili është përfundimi. Shkakton rritjen e trupit për ndërtimin e vetës tim dashuri. Amin. Lavdi Zotin. Do më thënë si përfundim, cili është trupi Krishtit? Do të shikojmë këte, po këtu të Efesianëve, të kapitulli i dytë, nga rreshti i 20 deri te 22. Shikoni se çfarë thotë. Ju pra nuk jeni më të huaj as bujtës, por bashkëqytetar të shenjtorëve dhe pjesëtar të familjes së Perëndisë. E para këtu, vëllezër e motra, plotëson Zoti fjalën e ti, që nuk janë vetëm hebrejt populli Perëndis, i tërë kjo kapitull për këtë fletë, nuk dua ta lexojmë se s'kemi kohë, por thot një mister, i cili ishte fshehur që në kohra, cili ishte kjo mister, që edhe jo hebrejt, do më dhe ne dhe kombet, të jemi populli Perëndis. Thot dikur, pa besim, dikur pa shpres, dikur të pa shpëtuar, dikur pa Perëndi, tani jeni të dy do në si hebrejt edhe jo hebrejt, një Perëndi, një Zot të shpëtuar populli Perëndis, një stërë thot, i fshehur që në kora, dhe që na u zbulua tani në përmjet profetve të Zotit dhe apostullëve të ti. Dhe shikojmë tani me kujdes trupin e Krishtit, se si është i ndërtuar. Të ndërtuar thot, mbi themelin e apostullëve dhe të profetëve, është rreshti 20, duke qenë Jezu Krishti vetë guri i qoshes, mbi të cilin gjithë ndërtesa e lidhur mirë rritet për të qenë tempulli i shenjtë në Zotin, me anë të cilit edhe ju jeni bashkë ndërtuar për të qenë një banesë e Perëndisë në frymë. Do të thonë si u ndërtua ky trup frymor? Kisha,
që shtëpia e Perëndis dhe shtylla dhe mbështetja e të vërtetës. Guri i qoshes, Krishti, falenderojmë Zotin, erdi Krishti nga qielli, la pallatet e lavdis, mori për si për gjithë mëkatet pa usit tona, na dha fjallën e tij, thot, guri i qoshes. U sallarë të gjithë e dhjenë dhe ata që s'kanë dëgjuar, kur bëhet një shpiare, në cep, në qoshe, thot këtu, vendoset një gur, me ka shumë blerë gur i qoshes, që në bas të ti, pasaj, vazhdojnë gjithë e meni. Edhe thot fjallë e Perëndis, gur i qoshes, është vetë Krishti, lavdi Zotin. Krishti, thirrja apostuj, profetën, të cilët i dërgoj për të predikuar fjallën e ti, dhe tërë themeli, ishin këta, kështu thot fjallë e Zotin. Apostuj dhe profetët, dhe mbi këtë themeli, që ngritin e përmjet tyre, ngriti shtëpinë e tij, që është shtëpi frymore që jemi gjithë secili prej nesh. Jo vetëm neve, do më thëmë, që nga kohë e kishës e para apostolike, thot fjallë e Zotit, në fillim ishin 120, pastaj vajtën 3000, pastaj thot fjallë e Zotit, numri tyre arriti 5000, kur mbaron libri i veprës apostolë, nuk thot fjallë e Zotit, amin, e këni vere, e dini pse? Vazhdon, vazhdon, vepra e Zotit vazhdon, edhe sot e kësaj dite, deri në ditën që Zotit do na marrë lartë për mbretërinë e qiellit. Do më thënë, i shtohen thot, për dit të shpëtuarit. Falenderojmë Zotit, kjo është shtëpia e Perëndis, vëllezër e motra. Guri i qoshes Krishti, themeli, apostujt dhe profetët që dërgoj Zotit, dhe mbi këtë themel, që është vetë Krishti, e gjithë, do më thënë, shtëpia frimore, që jemi jo vetëm neve këtu, mos të ndokush vetëm neve, edhe në lidhje me këtë të kemi kujdes, vëllezër e motra. Dëgjojmë shpesherë, vetëm ne jemi e vërteta. Vetëm neve ka për të marrë Zoti, nuk të thirri Zoti, vëlla, mos e thuaj të fjalë, sepse e ke gabim. Ai që ka këtë të drejtë, në radhë të partë kupton se është Zoti Perëndia, lavdi Zotit. E dyta, mos mendo se je vetëm ti. Ka Zoti bitë e ti ku do në të gjithë botën, që jo vetëm lexojnë, jo vetëm dëgjojnë, por edhe bëjnë ato që thotë fjalë e Zotit, falenderojmë Zotin. Biledatere në kohën e 10-ës së vjetër, në qofë se u kujtojë, Elia arriti në një gjendje të vështirë, sa që i tha Zotit, të lutëm Zot, shiko vetëm unë kam ngelur nga të gjithë profetët, i vranë të gjithë, i vranë të gjithë. Zotit i thotë, kam lënë, mos e mendo këtë gjë, që vetëm ti je, kam lënë edhe 7000 burra të tjerë, që nuk kanë rënë në gjunj për para balit, do më thonë për para idhujve, lavdi Zotit. Edhe sot e kësaj dite, mos mendo se je vetëm ti, mos mendojmë se jemi vetëm neve, falenderojmë Zotin, por thot, fjale Perëndis, pra du të kuptojmë edhe këtë mister, vëllezër e motra, në momenti që Kristi dha jetën e ti, nuk merit me vetëm me popullin e Izraelit, por thot nga çdo kom, nga çdo fis, nga çdo gju, kushdo që do besoj të kemëri im dhe do pakzohet në ujtë, do shpëtohet. Cili ishte urdhërimi që u dha apostujve të ti, shkoni në të gjithë botën, nuk thot me shkoni në Izrael, shkoni vetëm në Jude, vetëm në Jeruzalem, vetëm në Samariet, por thot, kur frymë e shenjtë do të vinë mbi ju, atëherë do bëheni dëshmitarët e mi, jo vetëm këtu në Izrael, por në të gjithë botën. Shkoni në të gjithë botën dhe bëni dishepuj, bëni nxënës, duke i mësuar të zbatojnë të gjithë ato që unë kam urdhëruar. Do më në cilën, fjallë e Perëndis, dhe ja, unë jam me ju gjitha ditët dhe mbarim të botës, aleluja. Tek ungjilli si pas Markut në fund fare, thot kush do besoj të Kristi dhe do pakzojt në ujë për faljen e mëkateve do shpëtojt. Kush nuk do besoj, do tjeti dënuar. Falenderojmë Zotin. Do më thënë, nga gjdo kom, nga gjdo pis, nga gjdo gju, aleluja, të gjithë Zotin vje punësit të besojnë, kja arrin njojës e vërtetës, dhe të shpëtojnë, sepse kjo e gullë me t'i Zotë. Kjo është, vëllezër e motra, trupi i Krishti, gjithse cili që Zotë i e shpëtojnë, i shtohet kishës. Dhe do vazhdoj kjo, vëllezër e motra, dhe në pikë, dhe në momenti që do dëgjohet zëri Perëndis, që do vi vetë Zotë i unë Jezu Krishti, me zënë e krye engjëllit, dhe thotë fjallë Perëndis të Tesalonikasve dhe e mbyllë këtë gjë, për dirësa është fjallë për trupin e Krishtit, dhe thot,
do vi në mes të qellit dhe do sjellë bashkë me të të gjithë ata që kanë fletur në besim, që kanë vdekur domethënë në besim. Falenderojmë Zotin. Duke i ringjallur ata. Ndërsa ne të gjallët, ky është trupi i Krishtit. Ne të gjallët që do kemi ngelur besim deri në atë moment, këtë e thotë te 1 Tesalonikasve kapitulli 4, nga rreshti 13 deri 18. Ne të gjallët që do kemi ngelur besim deri në atë moment, trupa tan thotë do shndrohen në të paprishëm dhe në të pavdekshëm. Falenderojmë Zotin. E dini se çfarë thotë në një moment tjetër këto? Fryma e tij që ringjalli Krishtin prej së vdekurish do na jap jetë edhe trupave tanë vdekatar. Domethënë trupa tanë ashtu sikur se i dha Krishtit kur e ringjalli. Falenderojmë Zotin. Dhe që nga një moment thotë, mbasi të na japi trupa të paprishëm dhe të pavdekshëm, thotë do rëmbemi bashkë me Zotin ajër për të qenë në pritësi me atë. Prandaj thotë ngushëlloni njëri tjetrin me këtë fjalë. E dini se çfarë ka për të marrë Krishti vëllezër e motra? Trupin e tij, që është nusja e tij, falenderojmë Zotin. Kjo shtëpia e Perëndis, shtylla dhe mbështetja e së vërtetës. Amin vëllezër e motra. Zoti t'i bekojë këto fjalë në zemrat tona, na mbushni me frymën e shenjtë dhe të lutemi Zotit të na japi dhëmtit primore. Na japi këto shërbesa që Zoti i jep për ndërtimin e gjithë secilit prej nesh, me qëllim që gjithë secili që do t'i i punoj këto dhëmti, punoj me dashuri, me prurësi dhe gjithmonë t'i japi lavdi Krishtit dhe jo njeriu. Amin.